Bismillah, o salatu, o salamu ala Rasulillah. Gjukime rrëth kërkus të namaz. Allah i lartësuar thot dhe fal një namazin, jep një zekatin dhe bini në ruku ma ata që bini në ruku. Ruku janë është dëtyr nga shtyllat e namazit për ata që ka mundësi. Për e trupit në ruku është dëtyr dhe i sa të kap me duar gjunjët. është e pëlqyësh që të bështetet me dy duar në gjunjët, i ja hap gishtat e dorës të i mban lartë, krahët nga trupi, e shtrin drejt kurizin dhe nuk e ngre kopën dhe as nuk e ullat të. Êshtë e sakt thënja të spihut në ruku, sepse janë transmituar disa hadithe nga profeti, lavdërime dhe pa që Allah o të qofshin bë të, pre edhkarëve lutjeve që thuhën gjatë rukus në namaz, pre së cilave janë, Subhana Rabbi el-Azim, Subbohun ku rabbul mela i këti u rruhë, subahana ka Allahumme, rabbena, wa bihamdik, Allahumme këfirli. Gjithashtu është të pëlqyëshme për namazlion që kur nga rukuja të lutet pas i thot të hamidin, semi Allahul imen hamide, të thot, rabbena, wa lekel hamd, hamden këthiren, tajben, mubaraken fi. Rabbena, lekel hamd, ملء السماوات والارض وملء ما شئت من شيء بعد اهل الثناء والمجد احق ما قال العبد وكلنا لك الحمد وكلنا لك العبد اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد ومنك الجد.